Hartës rrugve të parashikuara si pikat e zezat të Shqipëris nuk e ishpëtoja së rethi pukës. Në listën e rrugve nacionale, ku janë përfshirë rrugët më të rëzikshme të vendit, rethi pukës fatkesish përfajsohet me segmentin rrugorë Fushanrës Gjegjan Mirdit dhe e qaf mali Bajram Cure. Këto dy arteri rrugore, pjesë e inventarit të rrugve në rrethin e pukës janë dy ndër 105 pikat e zezat të rrugve të Shqipëris, ku gjatë qarkullimit në ta mundësia për të aksidentuar është shumë e madhe jo jo vetëm nga tereni në të cilën gjerëpërojnë rrugët, pika të zeza, por edhe si pasuja amortizimit të te iskajshëm, mungesës së sinjalistikës horizontale dhe vertikale, pritësve metalik që kufizojnë shpesh rrugët me humnerat vdekje prurë se në rasta aksidentesh. Por, për kundër përfshiris në hartën e pikave të zeza, të thuaj se gjysmës së inventarit rrugor në juridikcionin e rethit të pukës, për traset e rrugve të këti rethi, këtë vit nuk u parashiku as një meter asfaltim, apo rekonstruksion që do të shmangë të aksidentet fatale që kanë ndodhër gjetë 20 viteve të fundit kërësisht në rrugën Hadroj Shpal, që me të drejt cilcojt dhe si rruga e vdekjes. Rruga që ka shkuar gjdo ditë drejt shkatrimit, tashmë është huaj se në kufin të të pamundurës për të qarkulluar, por edhe për kundur kësaj sërish një lajmi mirë nuk vëzëllit për përdoruesit e si këti segmenti, i cili u shërben 10.000 banorve në rethin e pukës e mirë të cilët edhe pse rezikojnë gjithë dhëtë nuk me ndonë për ta. E duket se kjo është normale, kur për këtë rrug nuk u mendua ndua asë pas në gjarjes tragjike të 17 koriku 2010, kur në një dit humbë njëtën 15 persona të cilët u dhëtoni në autobuzin e linjes durës fusharës. <tës>